Hej, përshëndetje miq. Takohemi në live-in e radhës, ku ditën e sotme unë dua të diskutoj me ju për ngjarjen e rëndë, ngjarjen horror, le ta quaj, që ndodhi përpara disa ditëve në Shën Vlash të Durrësit, ku tre fëmijët vran babain e tyre, Pëllum Metën, 50 vjeçari, e vran dhe groposën në kasollën e shtëpisë. Unë kam takuar bashkëshorten e viktimës, Blerina Metën, ku e kam marrë një intervistë dhe kam folur gjatë me të, ku më ka treguar detajet pas kamrave, se çfarë di ajo për këtë ngjarje, si e mësoi ajo vrasjen e bashkëshortit dhe kush nga fëmijët ja tregoi këtë sekret të mbajtur për disa ditë të fshehur në shtëpi. Por po e shikoj që te ky live i sotëm po më vijnë një lumë komentesh dhe unë dua t'i lexoj dhe opinionet tuaja pasi realisht jemi të rënditur të gjithë me këtë ngjarje. Kriminali se nuk pritet babai. Pastaj i vjen të keq për burrin. Kjo është një ngjarje e cila është në hetim dhe ndoshta ne gazetarët duke gërmuar, duke dhënë kronika, duke bërë materiale për të zbardhur ngjarjet, ndonjëherë dhe ne gazetarët duam të gjejmë shkakun, të bëjmë ne rolin e prokurorit, gjë e cila është shumë gabim për ish të vërtetës, do jetë prokuroria ajo që po e ton tashmë, do e zbardhë ngjarjen dhe do zbulojë dhe shkakun e vrasjes. Kështu që ngjarja është horror, padyshim që është horror, por që edhe s'duhet të flasim dhe të komentojmë pa e mësuar çfarë ka ndodhur realisht dhe kush është personi që e kreu krimin. Në djeni të tre fëmijët kanë qenë, padyshim, e kanë pranuar përpara gjykatës, por nuk dije se kush e ka kryer krimin nga të tre fëmijët. Dyshohet djali i madh, dyshohet edhe vajza Ygerta, por Ygerta ka deklaruar para gjykatës që krimin e kam kryer unë, ndërkohë që po hetohet për të mësuar e vërteta. Varet si e kanë pas hallin, s'duhet të gjykoni kot. Gjithsesi çfarë do lloj gjëje që mund kishte ndodhur në atë familje, krimi është shumë i rëndë. Nuk bëhesh ai veprim as në filma. Nuk besoj se fëmijët e kanë vrarë baban, mos e ka vrarë gjysha e fëmijëve. Tani dolën lajmet që gjysha e fëmijëve, se unë kam takuar dhe gjyshen e fëmijëve, sepse Blerina pas ngjarjes ka ikur nga shtëpia dhe ka ikur te prindrit e saj. Pra jeton me babain dhe me nënën. Dhe atë gjyshen e fëmijëve unë e kam takuar dhe dolën lajmet që gjyshja, lajmet janë të vërteta realisht, që gjyshja përpara disa viteve kishte vrarë vjerën e saj dhe kishte kryer edhe 6 vite burg dhe më pas kishte dalë nga burgu dhe ishte rikthyer në familje dhe bashkëshorti e kishte pranuar dhe pse kishte vrarë nënën, pra kishte vazhduar jetesën. Por ajo që pa shumë ishte që nëna e Blerinës, pra gjysha e fëmijëve, kishte probleme të shëndetit mendor. Ajo duke që i fliste për qartë, unë qëndrova me orë të tëra në atë shtëpi, ajo më bëri kafe, më serviri edhe kafen, por se çfarë më thoshte, se çfarë kur vinte afër me dhe më tregonte, unë nuk arrija të kuptoja dot asgjë sepse ajo fliste për qartë. Kështu që ajo është besoi për mua, gjithje në këndëvështimin tim, se unë nuk jam as psikologe, as psikiatre, por që nëna e Blerimës, nëna e Blerinës, ka goxha probleme për mua të shëndetit mendor, edhe pas krimit që ka kryer, që ndresa, pas e kurave izoluar për 6 vite, të gjithë familjet kanë problemet e veta, po të vrasësh baban dhe të jesh në që si a ishte madhe. E në fakt, kjo ishte pyetja që kanë ngritur gjithë kolegët e mi, ekspertët, që si ka mundësi, që të tre fëmijët u bën bashk për të kryer një krim dhe për të vrarë babain e tyre. Sepse mund të qelloj që në familje mund të jetë një person i tillë, mund të jetë me gjak kriminali, mund të kryej një krim brenda familjes, por jo të tre fëmijët bashk. Pra të bëhet gjithë familja bashk të kryej krimin, ta vrasin, ta groposin, ta hapin dhe gropën babait të tyre në kasollën e lopëve, shumë pranë shtëpisë. Dhe nuk e di, për ditë të tëra, ata flinin të shtëpia e tyre dhe për balë kishin babajnë që i kishin groposur, derisa e zbuloj policia që kishin të bëni me një krim në familje dhe ishi fëmijët autorët. I bëri nëna të tre bashk, thot dikush në këtë koment. Nëna është në hetim, në gjendje të lirë, por ajo po hetohet dhe pa dyshim që të gjithë ju shkon mendja që nëna mund të ketë djeni. Ajo ka deklaruar që unë nuk kam djeni, e kam mësuar nga vajza, dhe në momentin që e mësova, me njerë është njoftuar policia.
Unë, në momenti që ndodhi ngjarja, ditën e hënë, kam qënë në një fshat shumë afër Laçit, aty ku ndodhesh Blerina, në shtëpinë e babait, aty ku ishte strehuar, sepse kishte frikë nga njerëzit e ish bashkëshortit dhe ishte larguar nga shëmblashi i Durrësit dhe ishte zhvendosur tek nëna dhe babai. Unë kam shkuar mëngjesin e të hënës, kam qëndruar disa orë në shtëpinë e saj, kemi qenë të dyja në një dhomë, kemi folur gjatë dhe unë dua të tregoj në këto momente çfarë më ka treguar ajo për jo vetëm për jetën e saj me viktimën, por çfarë dinte ajo për ditën që ndodhi krimi dhe çfarë i treguan fëmijët? Ato që e njohin, thonë që që ke dalë gjallë, se do përfundoje si Bedria. Do thonë se ka qenë vonë sistematike, që kur kam shkuar, do thonë. Po, durua dhe i sa u bënë fëmijët, që u përbadën vetë me presionin tyre, si qgoca me që do ndë ta dëvijante nga universiteti, quni, punon taj me 3 mujosha, ka punuar gjithmoni vogël, gjatë sezonit verës, shkollë, verën, punë. Nuk e di, a i ta agresiv, ka të thikën, i fjallë për ta kundështatë, ose vetëm pëse flejë gjumë, për shumë kur vjende nga orari punës, se shikon dhe gjeni pëse flejë gjumë. Kë flejë shumë gjumë. Ose ishin gjëra komplet palidhe, për ka të thikën, më i direkt. Edhe una ime, se una ime mi prej flokët, në ndurës jam qep, sa hem ka dërë qaku nga qarët e kokës, trumpi njolla njolla, shumë, këmë thashtë në otra ime të do bëshë i serial televiziv, thashtë me një e shumë, nuk me një intervista nuk mund të i thush gjitha. Rriti puna se kohët e fundit, u ka ca fyste me gocën, cike nuk përnon të dhe, ka një ranë, vjen të mirë se si reagon të gota, se më gërari gjithë në në shtypë, dhe unë si deli, asë i herë kërë kërë balë. Do dhe ta pejon të gota? Në të më zërë, po, me një mirë në grandë, që aja asaj se kishë parë gota në së kërë. Kjo bëri që shpërthejo kë vulkan. Ja gjithë viteve, ato janë rritë në drisnin e presionit, forcës, dhëmës, dhe t'ju djekje, dhe t'ju presë. Gota, në më zërë, asë një ramirë, kjo si që duke, kishë ofutë në universitetë dhe pa më shumë se pas ka dhe më thënë qëtër jetë, nuk që e ka vetëm a ja. Edhe plasit dhe më thënë që e shkoj. Nuk më thënë që e dhe da, direkt. Po sa to, diçka kanë kërtisë, ose diçka, po më në kanë janë jashtë kësaj. Unë, burin tim nuk e kam parë të vdekur. Më thënë, imagjime është vetëm e si ka qenë gjallë, dhe vetëm në komisariat, kur goca ka shku dhe ka vë denoncimin që unë e kam vra babi. Në futën e ti mrejnë, në depresionën dhe dhonë, ja thamë kërë ke buhrin. Goca ka qenë e të rënditër. Goca ka qenë e të rënditër, në kuptoja. Që kishtë, po, kishtë diqka. Mirë po, edhe me pare të rënditu ishte, e nga jati, konflikte, zënka. Së në danë të ideje se me një mërë së ta do vira i plaku, a i plaka se që në të rënda, do të vullës atë dhe hetë sa s'kom punë. Në thëmë, unë s'kisha shanse me kondishtu, se unë ku ma përmëndi për e të parë gjithë atikë në dorë, ti thasë një fjallë. Goca thoshte jo, unë asë një fjallë, vetëm kur të mas dy ditë është prej të tufin e sobës gazit, gatimit, ku ka dojnë, vetëm kur thamë goca, mami tha, po kjo është shi, tha, kjo e ka marrë funda, si kjo do më në mërë, ta e kupto. Pas taj, si që porinjë mund dhe ti, pas një loj debati, një asë një loj konflikti, nuk e dhja po shifin televizor, ardi që e ti, dhe gjënë thamë, unë thatë jo, gru, do të pesta copa, copa, edhe do të pusin qese plastike të zez, edhe do të jetë tha, ku tha thuti, ku jetë tha ti me dorinat? Tash, ke koshin me të rinëve, a tjera dhe të qëllot. Unë po tem pas një loj debati me mëna, dhe duke. To në kërsa ka pak të mërda një tjera njëri me tjetërin, të kështë të kishë në kone më një smet ishën rritë në përpuqje, s'po të ambasht historik familje, në përpuqje, pa shkollë, ka pas nëjtë armë, pa leje, jati ka bërë burë, gjyshin një kanë vrarë, një gjaj ka hëmë burë, ka qenë kjo missing people, Aslan Meta. Dhe to, kësi historik, dhe më thënë, problematik, po se po në gjithmonë, historikisht të nabi ka një qarë këshëllu. Dhe këtë qanë të babi, dhja për një me gazetarë, të antje pas vëmi dhejtë gocën, shkove o deta normal mos i gjithë për tjetu, jo për përfundu në këtë gjendje, që në fillim, trupi njolla, sa të bëshin, thashin, tjera të ishte të bu tjera në trupi. Edhe i thash babi, të erdha, një ditë për ditë, a i hiku, se ditë është ditë, e erdha në babi, thash, po nuk mund tjetoj atje. Zhvesha trikon edhe në pamë trupin. Ashtë e pamë mundur. Edhe tha, a një gjallë, rrime, tha. Dhe tha të shti, e morën vesh se kush janë. Se pyëtën të adhe si fise si kësha. Në që u tha se ti rri këtu,
tjetë, dhe se kjo pa vrasje nuk përfunda. Që para 27 vite bëjnë korrik, që para 26 vitesh, se dhe goja për më dridhet, tha, o, oh, nëse vëllaj, se di kush për vritet, sa ato janë rranë se keqe, tha, dhe nuk ndryshojnë të ato, ashtu e në vëra brez pas brezi, ato nuk njohin tjetër lloj gjuma përveç se vrasje. Edhe duke bëu këtë muhabet me babin, erdhim shoq. Ka vërë tha me marë nusën, i tha babit, gocët, tha ta, ndë pasaj gruja ime. Tha babi, kështu kështu më puna. Tha në bëllë, tha ka i herë mërzitet një riju, tha, unë jemi qikë si një vrik e pi. Po, nuk të të tretoj më kështu, do hëni pranuj që gjitha ata. Shko, tha, shko, tha babi, se koha, tha shërë gjithë shka, shko bi. Ndërsa, vllai i viktimës, Pullumbi, edhe ai ka folur dhe ka deklaruar se krimin e ka kryer nusja e vllajt dhe tre fëmijët janë të pafajshëm, thot ai, dhe janë viktim në gjithë këtë ngjarje. Dhe unë dua në këto momente të tërgoj se çfar ka thënë edhe pala tjetër dhe konkretisht vllai i viktimës. E shoqja? Mm-hmm. E shoqja kret përgatitja vetëm nga ajo. Arsyt i di ajo, vetëm ajo. A e vetëm ajo i di arsyt. Vetëm ajo, a e mund be kesh për ata kalame, ka marrë kalame të në qafë. Si të shmangsh familjarët e burrit, kushrit e burrit, shmangsh fëmijët, ti daj fëmijët nga vla me vla, fëmijët nga fëmijët, quna goca gjajë, quna gjajë, ti shmangsh, aja ka pas halë. Aja paska pas halë, ja aja në ashtë një mënyrë. Aja fëmijët e kanë marë përsi për katat punë. Pa jare, ja. Jare, asë jare më botë. Familjen e vlajti kom pasun, me familjen e vlajti, ja, me vlajti kom pasë shumë të mira. Së kom pasë punë me ta unë asë jare. Kushtë më thanë mirëmjesë, që të thanë mirëmjesë në ty? Ha? A më thu mirëmjesë ti? Të thanë edhe unë. Betëm hetosi të repë. Të dalë e vërteta, si të dalë e vërteta, unë qëtësohem. Po jo kalamet. Aje ka fot kalamet me shpëtu vetë, po jo. Shtetit ta menoj mirë këtë gjë. Nuk ha kush barëset me këtë botë. Ha gjithë bukë. Barë hanë vetëm kafshet. E në kur set në këtë ditë. Po s'kisha dëshime se s'isha marrë me ta unër ti. Unë kisha punë me vlajnë ti, mirë mes, mirë mrama, pishim kafe. Edhe ishim regullë. Kisha, kur s'da tjetër mërën, pëse pa ishka mërën? Dhe t'vi mërën me zarën të jo. A i rafmet li unë, në është edhe i kanë bërën e gjoha, kanë ftaf nga vlaj, nga fmit, nga gjithë. Ja, se, armiku mërën që ma majtë rëzikshëm si jashtëmi dhe a i puna ditë natë. A i paska qenë të jetu me kriminellet. Ka bo vaki, kun ma mërë menja dhe bolë, në thonë, lej me të jashtë mu bo kjo, pa ja familiarisht, ka bo vaki, kun. Me këtë rozëll të kësorë s'ka bova ki kunë. Nuk kam qartë thëmër, më zdi mërë qartë thëmër. Zdi mërë qartë mi u spiku mërë, se jeni familjarë vetë mërë. Jemi familjarë vetë mërë, nuk të jenë struhullime. Nese, viktimë të ti mesë dhe gjantështë, sa e së fëllë mërë. Sa e vëram gjumë. A vëram gjumë, me kam... Unë, bërë, s'diskutohet a jo, si me pas parasysh. Unë s'kam shku me pas atim mërë, këse... E kam parasysh si ditë në funit si e mda për shemëll, si nuk ardhë, e kam parasysh kur tamon njeri. Êshtë ku me pa atjet, ma kapër. Qartë? Po si e dinte që Gjaj, pra që Nipi ishte përdoru si lëndë narkotike. Por ata shumë afër kanë jetuar me njeri tjetëri dhe në atë fshat njerëzit flasin shumë, besoj që aje e ka ditur problemet që ka patur Nipi. Por nuk e di ma ashtë e vërtet, do me thënë ashtë përdëru si lëndve narkotike djali math i viktimës. Këtë gjë e ka thënë Gjaj. Do shta ka dashur të thoi që si përdëru si lëndve narkotike në efektin e lëndve narkotike ka kryer krimin, por nuk dihet e vërteta. Vjera ka thënë, ju akoma se keni njohur vajzën time. Po mirë, okej, pas kësaj ngjarje të gjithë njerëzit do flasin. Nëna shkresoria, Samir ka pastruar gjakun, pse nuk e mori fajn ajo, po nxori fëmijët, mos ta mërt, mos të mërt e nam, thot Francesca.
A të di që unë kam qënë të Blerina, të hënën, fëmijët kishin dalë për para gjukatës dhe po jepin dëshmitë e tyre. Dhe ajo më thoshte që më hapë në një kanal televiziv, më hapë në një website, më lexo çfarë ka thënë fëmijët, dhe unë në kore hale realisht po ja lexoja çka kishin shkruar kolegët, të cilët po i zbardhnin dëshmitë, dhe unë kam qenë me nënën atë momente dhe unë e kam informuar nënën që çfarë kishin thënë fëmijët. Ajo u shokua, që u ndrua prap dëshmia dhe thoshte s'po e kuptoj çfarë ka ndodhur. Kështu që kam qenë prezente aty kur ja kam lexuar të gjitha dëshmitë, duke i thënë që krimin e paska bër Hygerta pranon krimin dhe jo djali i madh. Edhe ajo u shokua. Ndërkohë a ka pas frikë zonja Blerin? Po mirë, okay, mos t'japim dhe kështu komente pa i ditur gjëra, sepse të gjithë dyshojnë, të gjithë, unë edhe me kolegë kur kam folur dhe më morën telefon dhe më pyetën hë, si të dukë, çfarë të tha pas kamrave, sepse nga zëri që dëgjuam ishte shumë e ftohtë, a dyshojnë që mund ta ketë bërë ajo krimin, ose ka qenë në djenit të krimit, unë nuk mund t'jap opinione të tilla, kur unë nuk di gjë, nuk mund të bëj unë prokuroren, unë shkova, e mora një intervist, i bëra disa pyetje, disa përgjigje nuk mi dha dhe më tha unë do të flas kur të më thrasin në gjykatë, do të flas, kështu që nuk mund të përgjigjem të gjitha pyetjeve, sepse desha ta pyesja për ditën që ndodhi krimi, ku ndodhesh ajo, kur erdhi ajo në shtëpi, çfarë pa aty në shtëpi, pastaj gjithë ditë nuk i bëri përshtypje nëse kur shkoi te kasollja e lopëve që aty ishte hapur dheu, nuk i bëri përshtypje që kishte ndryshuar diçka te kasollja, nuk i pyeti fëmijët, por nuk donte të më përgjigjej dhe sigurisht nuk e detyrova, sepse më tha të flas përpara gjykatës, por unë nuk mund të them që ajo ka djeni për krimin, ajo e ka bërë krimin, por unë di të them që ajo ishte një grua e dhunuar. Gjithsesi unë ju tregova edhe pak më parë që unë arrita të gjeja edhe djali që dyshoi se do fijoj me Hygertën. Ai ishte po nga zona e Shëmblashit, jetonte aty, pra aty e kishte familjen, por kishte emigruar prej vitesh në Itali dhe jetonte në Itali. Dhe ishin familjarët e ti të cilët kishë kërkuar dorën e Hygertës dhe kë babai, dhe viktimat e plumbi, që të fejoheshin. Në fakt dhe ai është shokuar, emigrant për vitesh në Itali dhe kur mësojnë gjarin është shokuar, dhe unë para ditën e sotme pata një bisedë telefonike me të dhe dua të tregoj se çfarë më ka thënë ky djalë pikërisht për Hygertën, për familjen Meta. Më dëgjon? Po, për çfarë? Se jam pun. Atëre më dëgjo, unë po të marrë në telefon pikërish për familjen Meta në Durrës. A, po së dëgjo, nuk e kam i den, nuk. Të pak të thuet që ju keni qënë djali që do fejoheshit me Hygertën. Po nuk asë nuk e njof gocën, asë nuk kam pas lidhja si gjo. Fjesht ka fol nusja e vlaj që ka fol me tjatin, kur kam pas fol dhe e ka fol njo. Ma dhe që dihën që unë tashi e ka marrë vesh atë që ka dalë e mëjmë, nuk kam pas di që unë, kam një vit që nuk vishë për, nuk e kuptan. Ju ndërko e keni takuar babajin të pëllumbin, babajin e Hygertës? Asi e, unë në qeshorë kam qenë Shqipëria në fundit. Ku shkoj dhe kërkoj dorën e Hygertës? Babaj juaj? Po kam deklaru ka fol kunata që ka fol me atë, nuk di që unë gjotë jetë, kuptan? Nuk ja kam i denë gjëna dhe tjerë. Jo, vetëm thjesht unë për të pyes për të sqaruar situatën. Ju keni që në djeni që familja juaj... Po nuk kam lidhje, unë të shi kam morë vesh që kanë shku, kanë morë atë. Nuk kam lidhje asë i gjonë, nuk di që fare. Unë jam tej, nuk kam kuptonë, nuk asë kam parë gocën asë i jere, kuptonë. Nuk kam lidhje fare. Po babaj ju kishte njoftuar që do t'ju prezanton dhe një vajz? Asë babaj, le babaj, të shi e ka marë vesh, e ka pasfolë kunata, gjoja për ashtu me tjatin e gocës, nuk kam lidhje unë, kupton. Unë as e kam pas gocën, as gocës më ka pa mu, kupton. Fjesht kam thonë gjoja për në gjo, kupton. Nuk kam lidhje tjetër. E kuptoj. Unë në fundit kam qenë në qeshorë në Shqipëri, kupton. Kam qenë dy ditë, se ka qenë dhe, pas të e kam artej.
nuk kam marrë Shqipëri, kupton, nuk kam lidhje me këtë gjë, për ne mos na trofare me këto gjona, se nuk e po nuk di gjë, të le po ta kontrollosh hyrjen e fundit që kam bën Shqipëri, kur kam dalë, do ndaj nga Kroacia në makinë. Që kam ik, për shembull, nuk kam qinqësor të 2023-shit, kam qenë në Shqipëri 2 ditë, nuk kam lidhje fare. Kjo punë është bërë para sikur e mora vesh nga Funata. Që ashtu është bërë, sikur e kam dhënë deklaratën dhe në polici, se ka shku policia gjore që i ka pyet, kuptat. Pra, nusa e vllajt ka hyrë në familjen Meta që ka kërkuar dorën e Hygertës për ju. Po, dhe i kam thonë nuk e fejoj gocën se është në shkollë, do vazhdoj shkollë. Kuptat? Po këtë gjë. Edhe pastaj unë nuk kam pas ditë asnjë gjë, nuk është se unë nuk e kam pa gocën, nuk është se ka qenë gjë për shemb që ka shku ka kërku, ajo ka pyet gjoja, gjoja kur të vinte çuni, gjoja kur të vishte unë gjoja, po nëse bashtu ai ka thonë jo se gocën çon në shkollë, kupton? Edhe nuk ka asnjë lloj lidhje tjetër. E kuptoj. Se po unë nuk e kam pa gocën, unë nuk mund të paranoj kushdo që tjetër, unë kam ikur nga Shqipëria 15 vjeç, u bën ashtu kam 13 vjeç që jetoj jashtë, kupton? Nuk është se marr gostin huj pa e njoh, pa e pa, pa si gjoh, kushdo që tjetë. Nuk është se jam rrit në Europë, nuk jam rrit Shqipëri, kam gjoh tjetër, kupton? Kam marr i vogël dhe, 15 vjeç. E kuptoj, pra ju nuk keni qenë në djeni, Kunata nuk ju ka treguar. Jo, kam marr vesh tashi që doli, që më ka tho, vaj, kështu pa ka qenë ma beti, nuk di gjoh tjetër, kupton? Që më tha Kunata. Nuk kam lidhje fare, as nuk e njoh gocën edhe Plumin, unë nuk e njoh si person. Ka pasku ke lokali aty që unë ke fura bukës ke lokali, unë nuk e njoh si person, kupton? Personalisht nuk i njoh. Se u kam ikë vogël në Shqipëri. E kuptoj. Thjesht e kam pas me qe familje që me fej u edhe e kam pas gjoja si gocë mirë, kupton? Edhe nuk di gjë tjetër. Nuk kam qenë ndjenjë fare. Me ta thonë kështu të zi, pa as nuk vi me ne të Shqipëri, kupton, sa vi rritë dy ditë, edhe bot. Nuk kam lidhe me Shqipërin. E kuptoj. A që i ka se jam punë, miru pafshë. Miru pafshë. Dhe sinqerisht nga biseda telefonike që pata me këtë djalë edhe më erdhi keq, sepse ishte kaq shumë i mërzitur, kaq shumë i shqetësuar për gjithçka që ai kishte dëgjuar, ndërkohë që kishte ikur 15 vjeç nga Shqipëria. Kur s'më mbushet mendja që s'ka ditur gjë e ëma, ka thënë vajza që kanë pastruar gjakun me nënën. Hetoni xhaxhajin e Hygertës, ai ishte që i frynte në vesh babait të Hygertës për ta martuar. Xhaxhaj ka deklaruar që nuk kishte asnjë lloj kontakti me dy nipat dhe mbesën, as me nusën e vllajt, pra vetëm me vllajin e tij Plumbin, me viktimën kishte kontakte, ne nuk e dim, por duket që kanë qenë në familje që kanë pasur shumë probleme. Kjo është një histori, një ngjarje shumë e rëndë që ne thjesht flasim dhe japim opinionet tona për të përsëritur dhe mesazhe të forta, sepse krimi brenda familjes dhe sidomos ky i fundit që ndodhi në vendin tonë, në Shëmblash të Durrësit, ishte horror dhe shumë i frikshëm. Edhe ne si gazetar ndonjëherë edhe duhet të heshtim, të përcjellim lajmin, po, është e rëndësishme të përcjellim lajmin te publiku, por jo të bëjmë ne rolin e prokurorit, të gjykatësit, të gjejmë ne shkakun, të bëjmë gjitha ne gjërat, duke dhënë opinione nga më të ndryshme. Unë këto ditë e fundit kam monitoruar gjithë kolegët, gjithë mediat, gjithë emisionet që kanë folur për këtë ngjarje, të gjithë japin versionet e tyre, të gjithë flasin, por që të lëm prokurorin të hetoj, ta zbardhë ngjarjen dhe të informohemi më pas. Mos akuzoni gruan pa pas fakte, o njerëz. Jo, ne nuk akuzojmë asnjëri dhe s'duhet akuzojmë askush. Ne thjesht dim ngjarjen, por unë vazhdoj të theksoj që janë institucionet ato, të drejtësisë që do zbulojnë kush është autori i vërtet dhe kush është shkaku që bëri të krim makabër. Ishte një grua e dhunuar, ishte një grua e cila më tregoi shenjat në kokë, të qepura, kishte shumë të qepura në kokë për shkak të dhunës që kishte ushtruar viktima ndaj saj ndër vite, dhe duke që ajo kishte bërë një jetë të vështirë dhe mënyra se si kanë jetuar, mua më duken njerëz që fjala stres është shumë pak. Stres ne kemi për ditë të punën tonë, edhe unë kam stres. Më duken që ata ndoshta kishin probleme të thella,
probleme shumë të thella psikologjike, kështu që un jam i sigurt që prokuroria do bëj ekzaminime. Do bëj ekzaminime tre fëmijëve, ndoshta edhe nënë, sepse ajo është në po hetohet në gjendje të lirë. Un jo prindër që sillen shumë autoritar ndaj familjes, e bëjnë rolin e të fortit dhe pastaj të urrejnë. E kjo është shumë e dëmshme për fëmijët, kur një prind sillet në këtë lloj forme, i ashpër, i egër, dhe normalisht fëmijët nuk rriten me dashuri dhe çfarë preti nesër nga ta fëmijë. Padyshim që urrejtje do presësh. Kur ti si ke dhuruar dashuri asnjëherë, kështu që dhe fëmija nuk do të dhurojë. Ata ishin të rritur të ikshin nga shtëpia kur baba ishte i dhunshëm. Po, ishin të rritur. Vajza ishte në universitet, ju Gerta, djali i madh 25 vjeç mos gaboj, djali tjetër ka qenë më i vogël, diku te 17 vjeç, djali i madh jetonte në Itali, pra ishte kthyer nga Italia vetëm disa ditë pasi kreu krimin. Që ishin të rritur. Prandaj them që kjo histori do të dëgjojmë gjëra më të mëdha, besoj në ditën e vijim kur të hetohet dhe të zbulohet e vërteta. Ndërkohë që edhe vlezrit, motrat e viktimës kanë deklaruar, kanë dalë për mediat, kanë folur dhe kanë deklaruar që nusja e vllajt ka gisht në brasin e vllajt të tyre dhe se ajo i ka shtyrë ata, pra fëmijët i ka shtyrë që të bëjnë këtë krim. Unë e kam pyetur edhe Blerinën që pas kësaj ngjarjes çfarë ka ndodhur me njerëzit e bashkëshortit, pra më tregoi që nuk kishte kontakte me ta prej vitesh, pra edhe përpara se ndodhte ngjarja, ajo nuk kishte kontakte me ta, nuk fliste dhe edhe pas kësaj ngjarjes sigurisht që ata nuk do t'i flisnin, do kishin më shumë urrëtie, por mbi të gjitha ata e kanë denoncuar dhe kërkojnë që të zbarat kjo e vërtet, por gjithë një duke ngritur gishtin të Blerina, pra të nusja e Kolumbit, që ajo është autorja. E sigurt gruaja. Pra të gjitha komente që përshikoj, akuzojnë bashkëshorte. Vetëm në qovë sa abuzonte me vajzën, kishte meritu asnjë gjë tjetër. Kristina, u tha në fillim që dyshoje se mund kishte abuzuar seksualisht Pëllumeta, pra viktima, 50-vjeçari me të bijen e tij Gertën, por është bërë ekspertiza dhe vajza figuron e virgjër, pra bie poshtë kjo pistë që babai mund të ketë abuzuar seksualisht. Pra nuk dihet shkaku pse tre fëmijët. Ata kanë nxjerr në përpara gjykatës, pra kanë deklaruar që babai i tyre ka qenë i dhunshëm, ka qenë agresiv, i ka dhënuar për herë ata dhe nënën e tyre dhe motrën, pra ka deklaruar vllai i madh, Hygertën ka dashur ta fejoj pa dëshirën e saj. Dhe ky ka qenë dhe shkaku dhe mlefi i Hygertës që atë ditë në datën 10 shkurt ka marr armën dhe ka gjuajtur të babain. Mendoj se është sekret që e din nëna dhe tre fëmijët. Nuk më besohet kur që nëna nuk dinte gjë. Sigur edhe babai të rinjtë ai nuk duhej vrarë sepse është shtylla e shtëpisë. Jo, pa dyshim edhe unë me këtë mendim jam, nëse a i ka ushtruar dhunë që unë e besoj që në atë familje ka egzistuar dhuna. Ata fëmija janë rritur pa dashuri, janë rritur me dy prinder të cilët vetëm kanë pasur konflikte, ka pasur vetëm dhuna atë familje, babai që mund të ketë dhunuar bashkëshorten, viktima që mund të ketë dhunuar dhe fëmijët të cilët kanë patur frikë gjithë nga babai i tyre. Unë e besoj që kjo gjë mund të ketë ndodhur në familjen e tyre dhe ata fëmija janë rritur kështu, ndaj dhe sot janë kështu. Ndodhi dhe kjo ngjarje e madhe, por nuk jam me vrasjen. Unë sa herë them që nëse hasim dhunë, ne duhet të denoncojmë. Dhe ajo që duhet kishte bërë nëna, ishte që duhet ta denoncojnë bashkëshortin, ta denoncojnë për dhunë, ajo do ishte pas sekurave, dhe ajo do vazhdojnë të jetën me fëmijet e saj, të rriste fëmijet e saj, që këta tre fëmijë sot nuk do t'ishin pas sekurave, për të arritur kulmin, të vrisni babain e tyre, dhe mbi të gjitha, që e gjveshën babajnë e tyre, më bështollon me një plasmas, i hapën gropën, kjo është vërtet një horror. Ne kemi dëgjuar shumë raste e krimi brënda familje, dhe të paktën, në qëfar kemi dëgjuar, kur ka ndodhur një krim brënda familjes, o personi që ka kryer krimin ka vrar veten e vetë, ose me njëherë i është dërzuar policisë. Pra, kështu ka ndodhur përgjithsisht kur kemi të bëjmë një krim në familje. Kurse në këtë rast kemi të bëjmë vrasje dhe fshehje të trupit dhe kjo e bën situatën akoma më të rëndë dhe mbi të gjitha
tre fëmijë të cilët u paraqitën para gjykatës dhe besoj keni parë ato momente kur ata kanë deklaruar, sepse kamerat kanë qenë prezente, qetësia e tyre. Të tre të qetë, të tre ulu pranë njëri tjetrit dhe të tre që komunikoni me njëri tjetrin dhe që buzëqeshnin. Vajza Ygerta gjatë kohës që jepte dëshminë e saj përpara trupit gjykues, ka qeshur. Teksa ka rrëfyer krimin, ka thënë në fund që janë penduar, por nuk thehet më asgjë mbrapa. Po vajza e martuar pse nuk ka reaguar fare? Vajza e martuar jeton shumë pranë në së saj dhe unë kur kam qenë tek nëna, ajo e ka marrë në telefon. E ka marrë në telefon dhe unë e kam dëgjuar bisedën dhe ajo është në mbrojtje të motrës dhe të dy vëllezërve që tashmë janë pasekurave, në mbrojtje të nënës. Nga dhuna janë më normal as fëmijët. Po s'duhet të kishin gjykuar në atë mënyrë një prind. Po, i na bashkuar me ty. Mënyra se si ata janë rritur, pa dashuri, janë rritur vetëm me dhunë, me një baba agresiv, normalisht ashtu të përfundonin. Kështu që ne nuk kemi askush të gjykojmë, është gjykata ajo që gjykon në fund. Por historia është, besoj që në ditën e vijim do zbulohen detajet të tjera dhe do jetë një histori goxha troditse dhe e fortë. Të kujton atë historinë që ndodhi në Kosovë para disa kohësh që bashkëshorti vrau bashkëshorten dhe shkoi dhe varrosi edhe e qau dhe më pas u zbulua që ishte ai që kishte porositur autorin për ta vrarë, por ende edhe në këtë rast edhe gjykata në Prishtinë ende nuk po gjen shkakun për çfarë e vrau bashkëshorti bashkëshorten dhe në pranit të fëmive. Për rastin e Liridonës e kam fjale që e keni dëgjuar dhe ju këtë histori. Blerina ishte prekur nga ngjarja. Ata që kanë parë intervistën, besoj që mund ta kuptojnë. Unë kur e kam takuar, e ka qenë e tronditur. Po mirë, moj, kur e dhunonte, pse nuk e denoncoj dhe fëmijët t'i lindet t'i jetonin? Unë ja bëra këtë pyetje që pse nuk e denoncove në momentin që ai të dhunoi, pse nuk shkove ta denoncove? Kisha frikë tha sepse gjithnjë më kërcënonte, më thoshte që do të vras, më mbante të mbyllur, pra ajo pretendon që ka bërë një jetë teje të vështirë me atë person dhe ajo që mua më bëri përshtypje është që babai i saj tha që kjo familje kështu do përfundonte. Më bëri vërtet përshtypje. O ai do i vriste të katërt, pra do vriste edhe vajzën time, tha, dhe dy niprit dhe mbesën, ose do ndodhte kjo që ndodhi, që në rahat aja, që fëmijët e vranë dhe groposën. Mirë, kjo është gjarje rëndë, kështu që unë diskutova me ju dhe lexova edhe komentet tuaja, dhe të gjithë po më shkruani për nënën që dyshoni që ajo mund të ketë djeni, ajo mund të ketë bërë, por do të presim në ditën e vijim, dhe urojmë që mos të ketë ngjarje të tilla, sepse janë ngjarje shumë të rënda, ngjarje kronike zez. E zez, por e frikshme. Kemi ardhur në fund edhe për live-in e sotëm dhe urojmë mos të dëgjojmë më lajme të tilla, sepse krimi brenda familjes janë lajme të frikshme dhe sidomos ky fundit që ndodhi në Shëmblash të Durrësit. Ju mos haroni që të hyni në faqet e mia zyrtare, nëse keni një histori për të ndarë, keni një histori për të denoncuar, mund të hyni në Instagramin tim Odeta Dume Mandro dhe të më dërgoni mesazh aty, unë i lexoj të gjitha, si dhe në faqen në fanpage-in e Facebook-ut Odeta Dume Mandro, por dhe në faqen e TikTok-ut Odeta Dume Mandro. Gjithashtu, abonohuni në kanalin tim zyrtar këtu në YouTube Odeta Dume Mandro dhe lini poshtë komentin tuaj. Ju falenderoj që më ndoqët. Mirupafshim.